Prishtina 2030 po merr formë. ICMG vlerëson përgatitjet e deritanishme. Takimet koordinuese për lojrat mesdhetare Prishtina 2030 mes Komisionit Koordinues ICMG, Komitetit Organizativ OCMG dhe Kompanisë për realizimin e masterplanit RC Advisory Group po vazhdojnë. Me 12 dhe 13 dhjetor u zhvillua takimi tjetër i rëndësishëm në Prishtinë, ku bë prezantimi i masterplanit të lojrave mesdhetare Prishtina 2030, përfshir programin sportiv, infrastrukturën, mobilitetin, qeverisjen, buxhetin, menaxhimin e projekteve dhe trashëgimin e lojrave. Julian Pes Bonello, kryetari i Komisionit Koordinues, theksoi se është arritur akordi për një numër sportesh kryesore që do të jenë në programin sportiv, derisa shtoi se Kosova është në rrugën e duhur për të qenë gati për lojrat mesdhetare. So this meeting is the Coordination Commission is visiting Pristina to discuss what is happening since the OCMG was formed in August of last year, and together with the government, the municipality, the NOC of Kosovo, and also the company that has been contracted to act as consultants. Do you think that Kosovo is on the right path of being ready to organize these games? Yes, I believe so. They have firm plans in their mind, and I believe they will be ready for 2030 to have the best Mediterranean Games ever. It looks like that infrastructure of sport is the biggest problem here. Yes. Do you have any recommendation for our state and for this commission here in Kosovo, for the Kosovo Olympic Committee? What is the steps we need to take? Well, it's not up to us to recommend, but basically what will happen is we've agreed on a number of core sports that will be in the sports program for 2030. And now the organizing committee, together with their consultants, will come to us and tell us the sports, where they are going to be held, which venues, distances, and things like that. And final question, for a small and new city like Kosovo, what is the importance to be the state that hosts these games? I think these games will elevate the international reputation of Pristina and also Kosovo. Ndërsa kryetari i komunës së Prishtinës përparim Roma, tha se përmes takimeve, Kosova po tregon hapat që po i ndërmerr në përgatitjet për Prishtina 2030, lojra këto të cilat, sipas Romës, janë event monumental për vendin tonë. Dini që jemi duke bo punë të njëpasnjëshme për përgatitje për lojrat mesdhetare të vitit 2030, pra Prishtina 2030, një event monumental faktikisht jo vetëm për kryeqytetin, po për gjithë Kosovën, ku kemi mundësinë me i tregu krejt botës çfarë një koqir të mrekullueshëm jemi, edhe për këtë arsye është me rëndësi që të përgatitemi për këto lojra, po i diskutojmë mundësitë e inkuadrimit të lojrave të ndryshme, pra flitet këtu diku rreth 22 deri 24 lojra të ndryshme të cilat do të ndodhin në kryeqytet edhe në pjesë të ndryshme të Kosovës, e po ashtu e dim që për sailing, pra për lundrim, kemi edhe Durrësin si pjesë të propozimeve për lojrat mediterrane në kryeqytet në vitin 2030. Pra janë gjitha këto diskutimet, prezantimet edhe vendimarrjet për përgatitje për lojrat mesdhetare të vitit 2030. Vizita e përfaqësuesve të ICMG-s në Prishtinë shënoi një tjetër hap të rëndësishëm drejt avancimit të përgatitjeve për Prishtina 2030.